mirëmëngjesi dhe urime për emisionin. Më jetë gjatë djali. Si jeni ndjerë? Do doja ndoshta Linditën të më përcjellte pak emocionet si nën kur e ka marr në krah për herë të parë. Mirëmëngjesi. Lindita, si është gjendja një herë shëndetësore, sigurisht pas operacionit, këto ditët e para, pra si është gjendja jote, se sigurisht për një nën është, sa do që emocioni është shumë i bukur, po është dhe e vështirë. Pa, ndjehem shumë mirë. Kanë qenë e vështirë kjo këto ditët pas lindjes? Jo, më jo. Jo, besoj të ka qëndruar pranë dëshamiri gjithë gjithë kohës. Edhe doktori. I gjithë stafi kemi marrë vesh që është për kujdesur jashtë mase, për të kanë ndenjur në gatishmëri. Na tregu pak, si ishin këto emocionet e para për ty? Shumë të lumtë. Si a vendose e emrin djalit, nëse mund të të pyes? Jesë, kemi vendosur. Dean. Dean, ta gëzoj. Ta gëzoj. Shumë e mëri veçantë. Dean. Dean, Dean, po. Po, Dean, e dëgjuam. Lindita, ka qenë e vështirë ju të dy bashkë keni martuar para 25 vitesh, apo jo? Pa. 25 vite martes, po besoj përpjekjet kanë qenë të mëdha për të patur një fëmijë. Shumë të vështira kanë qenë për mua. Nëse mund na e kalosh pak dëshamirin, se ne e dim që edhe për ty është pak e vështirë, se sigurisht është edhe pas lindjes, edhe nëna do që të ketë qetësinë e saj. Dëshamir, si ishte për ty, besoj lajmi, kur ju thanë mjekët që Lindita është atë zënë, ju dhe jeni në pritje të një fëmije? Lajmë më i gëzuar, një time, a i ka qenë, lajmë i parë. Vërtet? Po. E doj edhe ti që me zi po prisin të dy të bëshit prinder? Po normal që kishim kohë që po vënim për të ditë dhe ja rritëm që erë që u të gjuhë që ishe shtatë zanë. Pasaj, e kemi ndjek gjithë kohën, dhe e më fund edhe me kasiriotin që ka qenë në edhe nga ka qëtësu më shumë, se tha nuk keni pëse më ziti për të gjohë, ka analizë dhe ato në kimit si që kanë pa në kemi ndjekë shumë për kushtëmëri dhe ja rritëm. Sa në merak keni qënë ju gjithë këse shtatë zanije, duke qënë se 25 vite për pjekje janë shumë? Pa. Vëtën time kam qenë tension me të thonë drejtën gjithë kohën. Vërtet? Edhe se ishe shtatë zanije dhe se shumë prapë, rrisha shumë si iftohet në vetë vete, jo më shprek shumë, rrisha si iftohet të disha përfundimin, akëm. Ja, ke plotësuar gjithë tekat Linditës. Po, po, i ka njëtë shumë. Gati su i ka njëtë. Tani të të pyes pak, 25 vite për pjekje dhe nuk hoqet dorë në asë një moment. Qëfar ju ka shtyrë? Qëfar ju ka motivuar ka i shumë? Ose ku keni besuar? Në qëfar keni besuar? Keni besuar në këtë mrekullin që u asolli dhe djali në jetë? Në mrekullin, por edhe nga ja që gjithë kohën ne si qëtë kemi shku mirë, kemi pas probleme, sepse po të ishim probleme, se do shumë rritë me këtë ditë. Kemi qenë gjithë kohën edhe se sa rritëshim që të ishim fëmi, imi përpjek shumë kohë, së kemi lënë gurë pa në gjithë, si e thonë, për të arritë me këtë ditë. Por, zoti për mërgëllirë, erë dita, masi bërë dhe operacione, nga infekcionet, që që më mrabë është taj u enërmërizu dhe kjo, si në ka qenë ndryshe para operacionit. Po, e kishit në faktë, se duaj që të kuptoj pak, nga familia, si ka qenë reagimi? Pra gjithë këto vite, ju edhe qift, se kur jeni qift i ri, gjithmon nga një qift i ri pritet që kur do bëni me fmi, kur do shtohet familia, a ka qenë këj presioni nga familia, ka qenë presioni nga shoqëria, apo ishte më shumë vetë mëraku juaj personal? Më shumë më tonë të edhe mëraku juaj ka qenë, se gjithë të oshen që ne të kishim fminje, sepse nuk ishim njerë se të atush që ishim problematika këshur. Se gjithë, ne me gjithë njerë se të jemi të dashur, si me gjithë në qëtë njerë jetë, por të gjithë të oshen që do zotë për më fmi, do zotë për më fmi. Edhe zotë, i duke të jo të gjohi dhe zërë në tyre dhe në arritin që. Dëshamir, po gjithë këtyre viteve, nuk e keni menduar për shëmbull që
sigurisht ka dhe momente që mund dorëzohesh. Dhe në mos të dorëzohesh, ti mendon edhe sikur të birsoj një fëmijë. Për birsu fëmijë, që thoshin edhe për para të ne kemi, jemi me kude në kohë ku isha edhe rëmumi edhe kësho. Edhe gjithë thoshin pëse s'ma i fmi, pëse s'ma i fmi. Po unë për fmi, unë kisha të vajt, vaj, fide vajt të më mëri, të treja, të tre gotët, të ka tre gotët e qënë, të treja gotët të më mëri. Qartë. Që disa kanë le, linde dhe dedani. Kështu që i ke patur edhe si gotët e tua? Po, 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 i ka vrit, zesh ku i tisha u pëmijat, i ka majtë. Edhe që kënë, nuk më ngrohtë ka e pun, me shë një i tjetë, sepse i kisha të të vajtë. Përte, por, zoti, u, të thonë, e vendosim që ta nisim, ta qënë dhe në fund, dhe ku arrim, pa viti që do zoti në qoj, atë në njërën e duhur që e gjithë atë diagnozën ku e kisha sikletje, se me e kemi lonë vërë bashkure se gjenshin ku ishe sikletje, ke infekcioni atër mitër, ke mjohëm atër. A, qartë. Mund të pysim pak, ndosha dhe shamir linditen për vështirësi që ka hasur, me që edhe ti e përmende gjithashtu. Po, se do kemi mundësi... Për gjatë tërë 25 viteve për pjekje, edhe ndosha pa mundësi e për të pasur një fëmi. Po. Lindita, sa e vështirë ka qenë për ty dhe nane shëndetësore? Për gjatë tërë viteve, ndosha dhe tani të më tregosh pak edhe për situatën të ndë? Situata ime ishe kështë pas mjohëmën në mitër shumë. Dhe doktorat në fillim, ku bëshim vizita, analiza, thoshin që me është jemi mjekime dhe thoshin në gjëja nuk në jetin në shpresë kështë dhe. Kështë u lidhëm mi një privat kësho dhe në vizitore e shumë të sa kemë mjoma. A dhe u bërë dyra operacion, po që a mjomat, dhe mas dy mua e shkine me dhe shtetë zonë. Qartë, ishte vështirë Lindita po presioni i moshës, duke qënë se në basë moshës 30 vjeçare, 35 vjeçare, sigurisht që shanset janë shumë të ralla për të mbetur shtetë zonë? E vështirë. E vështirë? E vështirë, ma dhe operacionë, e vështirë ishte pas. Pse? Në qëfar aspekti e vështirë? Do me thënë, e mendoje ti që ishte e vështirë se dhe mjekët jepnin shumë pak mundësi, apo qëfar? Me njërë të stjenë para marë fartë, po, dhe që me doktorët shumë, kemë në boni dhe operacionë, të dhe, në shkoj që të gjohë mirë. Si ishte aji o ndjesia kur more djallin në dorë? Ndjesia dhe kur u futa të u shah. Kur hyre në operacion duke qarë? Pa. Vërtet? Po pse, pse, pse ke qarë? Këtë jo të se mua shumë. Shumë vite pritje? Pa. Oke. Shiko, të mos e mbajmë ne dhe në më gjatë Linditën edhe të falenderojmë. Ne do kemi një bisedë Lindita me doktorin edhe për të pyetur më shumë për detajet, po ju falenderojmë shumë që ju kishim në këtë lidhje telefonike. Edhe na vjen mirë që e mirë ti fillimisht bashkë me djalin. Mbrapsht faleminderit. E ta keni më gjatë. Edhe do përpiqeni të bëni një fëmijë të dytë apo? Me kismet. E doni edhe një të dytë? Qërë doni, doni të keni dhe një vajzë dhe të kompletoni dhe familjen? Vajzë, nuk e prish zemrën. Nuk e prish zemrën, dhe kjo është mesaj shumë e bugur, ma dhe që të mos e prish zemrën, një afton tjetë shëndetin bitë gjitha. Ja, të kemi prish zemrën, asë për të shë, asë për më mrapë. Po, keni sa keni ko, fillojni që da një shmi dhe shpitë, se... Ja, të marrë vete një herë, jebi, të japim ko. Lindita, urim t'je shmirë dhe shërim sa më të shpitë, sepse dim që ditet e para janë pak më të vështira, dhe urim që t'akzoni familjen tuaj tashme që është bërë më e plotë.
Faleminderit për këtë lidhje. Faleminderit shumë. Faleminderit, ditë mbar. Doktor, morëm disa nga rrëfimet e çiftit sa i përket vështirësive që kanë hasur deri në momentin që kanë marrë djalin e tyre në krah. Po për ju sa i vështirë ishte momenti, ndoshta që nga gjysma e shtatzanisë që ju e keni ndjekur deri në momentin që e morët djalin dhe ju në dorë.